Ditën e shtunë, datë 21 nëntor nga ora 9 deri në orën 18, Lëvizja Socialiste për Integrim do të realizojë procesin zgjedhor për delegat të Konventës Kombëtare dhe kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Një proces ky shumë i rëndësishëm. Votimi do të kryhet në 4 qendra votimi për qarkun e Shkodrës, duke nisur respektivisht nga Bashkia e Shkodrës, ku do të votohet në zyrën qendrore të Lëvizjes Socialiste për Integrim në Shkodër. Qendra votimit për Bashkinë Vaudejës do të jetë zyra qëndrore e LSI në Vaun e Dejës, qëndra votimit në Malsinë e Madhe do të jetë zyra qëndrore e LSI-s në Malsinë e Madhe, ndërsa qëndra votimit në Puk do të jetë zyra qëndrore e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Puk, për komplet rrethin duke përfshirë edhe Bashkinë Fusharës. Për ata të cilët e kanë të pamundur të jenë fizikisht pjesë e këtij procesi për shkak të situatës së krijuar, mund të përdoret edhe aplikacioni online. Video e më poshtme tregon mënyrën se si kryhet ky proces. Më datë 21 nëntor, LSI fton të gjithë antarët të votojnë për të zgjedhur delegatat e Konventës Kombëtare dhe kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Për herë të parë në Shqipëri, antarësisë së LSI-s po i mundësohet të votojë jo vetëm duke u paraqitur fizikisht në qendrën e votimit në 61 bashki, por tashmë edhe përmes platformës online në adresën bashkohu.lsi.al. Mund të hysh online nga shtëpia nëpërmjet kompjuterit ose smartphone-it tënd. Përmes kompjuterit, hyni në adresën bashkohu.lsi.al ose në smartphone nga aplikacioni LSI, i mundshëm vetëm për pajisjet Android. Nëse nuk keni kompjuter, tablet ose smartphone dhe për arsye të ndryshme e keni të pamundur të jeni fizikisht në një qendër votimi të LSI në bashkinë tuaj, mos u shqetësoni. Të rinjt e lëri në çdo bashki do të jenë pranë jush me një tablet kudo që ndodhesh. Ata do t'ju mundësojnë të drejtën tuaj për të votuar përfaqësuesit që të drejtojnë fitoren ton në zgjedhjet e datës 25 prill 2021. LSI voton fitore. LSI voton për Shqipëria, shtëpia juaj. Si mund të votosh për të zgjedhur delegatët dhe kryetarin tuaj online? Më datë 21 nëntor 2020, LSI fton të gjithë antarët të votojnë për të zgjedhur delegatët e Konventës Kombëtare dhe kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Si të votosh përmes platformave online? Çdo antar i të LSI që ka një kartë antarësie do t'i dërgohet me SMS një username dhe password për të kryer procesin e votimit online në website ose në aplikacionin Android. Më pas, do të logohesh me emrin e përdorusit dhe me fjalëkalimin tënd personal. Nga aplikacioni LSI në smartphone-in apo tabletën tënde Android ose përmes adresës bashkohu.lsi.al. Do të shkoni tek menuja votimet. Do të shihni që keni dy procese votimi. Votimi për delegatët, zgjidhni delegatët tuaj të preferuar, shtyp voto. Shko më pas në votimin tjetër. Votimi për kryetarin, zgjidh kryetarin tënd, shtyp voto. Më pas, sipër në të djathtën tuaj do të shtypni butonin dil për të dalë nga llogaria juaj. Të rinjt e lëri në çdo bashki do të jenë pranë jush me një tablet kudo që ndodhesh që t'ju mundësojnë të drejtën tuaj për të votuar përfaqësuesit tuaj që do të drejtojnë fitoren tonë në zgjedhjet e datës 25 prill 2021. LSI voton fitoren. LSI voton për Shqipëria, shtëpia juaj.